الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. فلندرويم الله فوتيبلوت پر مرسيت شمتا متسلت نبغتون dhe dërgojmë salavate dhe salame mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të ndershëm, sot do të vazhdojmë me dersin në lidhje me shenjat e kiametit. E kemi potencuar disa herë se këto do t'i mbajmë kohë pas kohë, pra pasi që janë të shumta dhe materiali është i gjerë. Dhe pam të arsyeshme që sot jetë kjo, pra spjegimi i shenjave të kiametit. Dhe ne kemi ngelur tek shenja e 14 e kiametit, e që është shtimi pra i policis, i njerëzve të siguris, i mbrojtësve të udhëheqësve zulumqar, të cilët do t'ju bëjnë zulum njerëzve. Transmeton Imam Ahmedi nga Ebu Umame radiallahu anhu se Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Yakhruju rijalun min hadhihi al-umma fi akhir az-zaman. Do të dalin disa burra prej këtij umeti, mirëpo para kiametit. Pra, kur do të vi koha afër kiametit, do të dalin disa njerëz të cilët me humsiat në duart e tyre do të kenë si shkopinj, ke anëha edhna bulbekar, në form të bishtave të lobve. Do të kemë pra mjet me cilin do t'i godasin njerëzit. Je gdu në fi sahatilla wa jeruhu në fi gadabi. Thot kur dalin mëngjez për ta kryer këtë pun tyre, Allahu është i hidhruar me ata, dhe kur kthehen mbrëmje, Allahu është i hidhruar me ata. Për shkak se i bëjnë dy gjërat këqija në këtë kohë, pra para kiametit, i bëjnë dy gjërat këqija. E para, e përforcojnë edhe më shumë sundimin e udhëheqësve zullumqar, dhe e dyta, i bëjnë zullum popullit vet, e maltretojnë popullin e vet, gjikojnë mbi popullin e vet jo ashtu si çka ka caktuar Allahu në shëriat. Për këtë shkak, edhe kur dalin, edhe kur kthehen, janë në hidhrim të Allahut subhanu e tala. Për shkak se vepra e tyre nuk është prej veprave me të cilët është i kënaqur Allahu subhanu e tala. Këtë hadith po ashtu e transmiton edhe Taberaniu me fjalë të ngjashme. Thot Peygamberi a.s. në këtë transmitim se jekun fi akhir az-zaman shurta, do të ketë para kiametit shurta. Shurta i thujnë policis në arabisht. Je gdu në fi gadabilla wa je ruhu në fi sahatilla. Shkojnë dhe kthehen hidhrimin e Allahut subhanu wa ta'ala. Fe ijake në të kune min bitanetihim. Andaj, mos ke kujdes, mos u bën prej tyre. Mos u bën një prej tyre në këtë kohë. Pra, kur dhe ta shohësh se shumica e punve që i bëjnë këta njerëz janë kundërshtim me fejnë e Allahot subhanu e tala dhe me ligjin e Allahot subhanu e tala, Peygamberi a.s. po thot, ke kujdes, mos u bën prej tyre, dhe hadithi është sahih, edhe kjo e dhaj para prak. Në hadithin që e transmiton Muslimi, në lidhje me të njëjtën temë, pra në lidhje me policët zulumqarë, Peygamberi a.s. thot, sinfani min ehlinar lem erahuma. Dy grupe prej banorve të gjehnemit, unë e thot nuk i kam pa, Peygamberi a.s. nuk janë kohën time, dy grupe prej banorve të gjehnemit. Kaumun me ahum siat ke edhna bil bakar, jadribu në bihen nas, njëri prej këtyre grupeve është një popull të cilët kanë në dorë shkopinjë në formë të bishtit të lobëve dhe me të cilët i goditin njerëzit. Pra, ky cilësim, këto
veçori që i ka përmend pejgamberi alayhis salam këtë hadith, mbi kënd mund ti nxjerrim tash në këtë kohë. Pra, edhe pse në hadithin tjetër i përmendi me emër, tha shurta. Mirë po, edhe nëse e merr në bazë të veçorive, cilësive, e sheh se është për qëllim, janë për qëllim policët, sepse ata mbajnë me veti, do me thonë, pendreka, apo si quan populli. Dhe me ata i godasin njerëzit. Me ata i godasin njerëzit në kundërshtim me ligjin e Allahut subhanahu wa taala, sepse nëse kjo ndodh në përputhshmëri me ligjin e Allahut, atëherë nuk do të ishte vepër e nënçmuar. Pra, Nevaviu rahimahullah, në kohën e tij e ka shkruajtur një libër në të cilin e shpjegon Sahihun e Muslimit. Dhe është libri më me vlerë në lidhje me shpjegimin e Sahihut Muslimit dhe haditheve të tij. Në lidhje me shpjegimin e këtij hadithi, Nevaviu thotë: "Wa hadha al-hadith min mu'jizati an-nubuwwa." Ky hadith është prej mucizave të pejgamberit alayhis salam, sepse më të vërtet ndodhi ashtu siç tha pejgamberi alayhis salam. "Faqad waqa ma akhbara bihi sallallahu alayhi wa sallam." Ndodhi ajo. Pra, paska ndodh kjo që në kohën e imam Neveviut, paska pasur udhëheqës zulumqar dhe paska pasur polic, rojet e tyre që i kanë goditur njerëzit pa nevoj dhe pa arsye. Thot, këta janë për qëllim Gilmanu Ali Shurta. Me këta është për qëllim djelmoshat apo puntorët e, nëse mund të quajmë, me terminologjinë e kësaj kohe, wali shurta, do me thonë kryetari i policis, udhëheqësi i policis, apo ministri i mbrojtjes, nëse mund të themi pra, me këtë terminologjinë e re. Nëse këta pra i dëmtoj njerëzit, i akuzoj njerëzit, dhe përdorin dhunën kundër tyre, dhe bëhen zulumqar kundër tyre, hinë këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të ky hadith përmendet një grup tjetër i njerëzve që nuk e ka parë pejgamberi alaihi wasallam, thotë gratë e veshura, mirë po në njëjtën kohë të zhveshura. Edhe këto thotë janë prej banorëve të zjarrit, mirë po unë nuk i kam parë, sepse në kohën e pejgamberit alaihi wasallam gratë kanë qenë të mbuluara, të veshura. Mirë po thotë do të vinë një kohë kur do të jenë të veshura, mirë po të zhveshura. Thon dietarët, si mund të jetë gruaja e veshur dhe e zhveshur në të njëjtën kohë? Thonë me dy gjëra: ose i ka teshat shumë ngushta, sa që ja vizatojnë krejt vijat e trupit, si kur të ishte e zhveshur, pra sepse krejt trupi i vizatohet. Ose i kanë teshat e tejdukshme, sa që shihet, pra edhe pse e ka teshën, mirë për realitet nuk është e veshur, sepse shihet, teshat janë të tejdukshme. Po ashtu, në lidhje me udhëheqësit zulumqar, transmeton Taberani me një hadith sahih, pra nga Ibn Abasi radiallahu anhu, se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Yakunu alaykum umara hum sharrun min al-majus." Do të vi koha kur udhëheqësit tuaj, prisit tuaj, do të jenë më të këqi se mexhuset, se zjarputistat. Dhe subhanallah, ne tash jemi dëshmitar të kësaj, se çka po ndodh për shembull në Siri. Udhëheqësi aty populli, aty shteti e masakron popullin e vet, më keq se, si ka thënë pejgamberi alayhis salam, se zjarputistat. Më keq se adhuruesit e Budës ose kushdo qofshin i dhujtar të ndryshëm, ndoshta ky këtu përdor pra dënim më të rëndë për popullin e vet sesa sikur të ishte ndonjë tjetër që ka ardhur dhe ka sunduar atë vend. E kjo tregon pra se kjo është prej mucizeve të pejgamberit alayhis salam, sepse po vjen dhe po realizohet. Në kohën e pejgamberit alayhis salam, kohën e katër halifeve të drejtë, nuk është paramenduar një gjë e tillë. Halifja ka qenë faktikisht shërbyesi i popullit, është munduar maksimalisht për nevojat e popullit. Ndoshta edhe ka qenë më i varfëri i popullit. Ka punuar për të mirën e popullit e jo për ta mbushur xhepin e vet dhe familjes së vet. Kjo pra është sa i përket shenjës së 14 prej shenjave të vogla të kiametit, e që është pra shtimi i udhëheqësve zulumqar dhe praktikimi i shtetit policor.
Dhe mos u habitni, ka shkrimtar dhe analista të cilët e akuzojnë edhe shtetin më të fuqishëm kohën tonë se shtet policor, dhe se ka mbeturina të diktaturës në të. Mos u habitni pra. Edhe pse ndoshta në shikim të parë duket se çdo gjë është në rregull, mirë po kur ta shohësh realitetin del se është shtet policor. Dhe edhe njerëzit që dalin në mënyrë paqësore në demonstrata, pra ka dhunë të ashpër kundër tyre. Dhe mund të shihni videot në këtë aspekt, janë të shumta pra. Andaj kjo është prej shenjave të vogla të kiametit dhe të cilat edhe dietarët e mëhershëm kanë thonë se janë realizuar, pra kanë filluar të realizohen. Ndërsa sikur ta kishim parë gjendjen në kohën e Sodit, ndoshta do të ishin edhe më të habitur. Kjo ishte më falë një shenja e 13, pra, ose 14-a, këtu në liber edhe kjo edhe tash kjo që vjen është 14, ka gabim shtipi, dhe më thonë, kjo e radhës po e marim se është 15-a tash. Shenja e 15 prej shenjave të vogla të kiametit është intisharu zina, përhapja e zinas, përhapja e marrëdhënieve jashtë martesore. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi, pra është hadith sahih pa dyshim. Inna min ashrati sa, në këtë hadith pejgamberi alaihi salam thot prej shenjave të kiametit janë edhe i rëndit disa shenja, prej tyre wa yadhharu zina, dhe shfaqet haptazi zinaja. Sepse zina ka pas, mund të themi çdo herë, mirë po ka qenë numër shumë të vogël dhe ka qenë e fshehur, nuk janë krenuar njerëzit me atë, nuk e kanë inqizuar veten, edhe pse si kanë pas mjetet, mirë po nuk kanë dalë para publikut për shembull dhe të bëjnë zina dhe tjerët t'i shohën dhe të duartrokisin, siç po ndodh në kohrat e fundit. Dhe kjo ka filluar të përhapet, zinaja ka filluar të përhapet, mirë po pika kulminante në këtë drejtim ka arritur me revolucionin seksual pas luftës së dytë botërore. Pra, sa që janë përhapur, pra, mjetet e amoralit, thirësit në amoralitet, lloj-lloj degenerimesh seksuale, lloj-lloj betërlëqesh, lloj-lloj të këqija janë përhapur, pra, në këtë kohë mund të themi 50 vitet e fundit, pra, 50 vitet e fundit, është përhapur zinaja me përmasa që mund të themi sigurt nuk ka qenë asnjëherë mbi rruzullin tokësor. Ka që përhapur sa është e përhapur tash. Dhe kjo nuk është asgjë tjetër, vetëm se tregon fuqimisht se me të vërtet pejgamberi alayhis salam ka qenë pejgamberi Allahut dhe se kiameti është me të vërtet afër. Edhe pse ne nuk e dimi, pra, nuk themi si shtonë ignorantat, njerë thanë 2000, tash 2012, pastaj dhe thonë 2020, Allah alem kur, ne nuk themi kështu, nuk e caktojmë datën. Dhaj që e caktojmë datën është gënjeshtarë, sepse Allahu thot nuk e din, kur do të ndodhë kiameti, askush përveç Allahut, dhe këtë e ka thënë edhe pejgamberi alayhis salam, s'ka mundësi që dikush ta di kur do të ndodhë, mirë po mbas shenjave po shumë se është afër, dhe kjo afër mund të jetë vite, nuk është pa tjetër që tjetë me njëherë vitin ardhshëm që tjetë afer. Nëse e merë në krasim me sa ka kaluar prej kësaj bote dhe në krasim me sa ka ngelur, mund thua është afer pagabuar, pra. Po ashtu e Buhurejra thot se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë se jeti alen nas se ne wat khuddaat. Shikoni se si është shprehur në këtë hadith Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, thot do t'ju vi njerëzve vitet trathtare, vite mashtruese, vite pra që do të mashtrojnë shumë e shumë njerës. Dhe prej cilësive të tyre viteve është se u të shi u fi halfahishe. Dhe në këto vite do të përhapet zinaja, shumë do të përhapet. Në këto vite që janë vite mashtruese për njerëzit, dhe vite kur trathia do të jetë në kulm, në këto vite do të përhapet zinaja në masa të mëdha. Këtë e transmeton Hakimi dhe thot se është sahih. Njëtën gjë e thot edhe Dhehebiu dhe Shejh Albani rahimahullah.
Sa që pra, do të përhapet zinaja, shumë do të përhapet dhe njerëzit do të jenë të zhytur në këtë mëkat përveç ati të cilin e mshiron Allahu subhanu wa ta'ala dhe mbron nga kjo e keqe. Dhe para kiametit, dhe kjo është pra pasi që dvinë shenjat e mdhat kiametit shumica dhe ka ngelur pak prej shenjave të mdha, Allahu do t'a dërgoj një erë e cila do t'ja merë pra shpirtin besimtarve. Atyre që janë njerëz të mirë dhe nuk do të ngelin vetëm se njerëz të këqim biruzullin toksor. Dhe thot pejgamberi alayhiselam në hadithin që e transmeton Muslimi, wa yabqa shirarun nas, do të ngelin këtë kohë njerëzit më të këqij, yataharajuna fiha taharuj al-humur, të cilët do të kontaktojnë me njëri tjetrin, do të bëjnë kontakt me njëri tjetrin ashtu siç bëjnë kontakt gomarët mes rrugës pra. Mes rrugës do të bëjnë zina njëri me tjetrin. Dhe thot pejgamberi alayhis salam, walladhi nafsi biyadi, pashat në dorën e të cilit është shpirti im, la tufna hadhi al-umma hatta yakum ar-rajulu ila al-mar'a, nuk do të shkatrohet rruzulli toksor dhe nuk do të zhduken njerëzit mbi faqen e tokës derisa të vijë koha kur njeriu do të hyjë gruas, kur burri do të hyjë gruas, fejefteri shehafit tarik, do të ashtri në tokë, mes rrugës, dhe do të hypë sipri pra për zina. Fejekun khijaru hum jo me idhin, njerëzit më të mirë në atë kohë do t'jenë ata që do t'i thonë këti njeriut, pse nuk shkove pak ma anash. Nuk i thonë pse e të bo zina, po pse, jo, po pse shkove pak ma anash e shumë mes rrugës, së më pokalojmë rahat, edhin. Para mendoni pra në qfar për masash, do të përhapet zinaja. Dhe kjo ndodh në disa vende. Madje edhe nuk i thonë shko pak ma anash. Subhanallah, ndodh ka rasti që ndodh në perëndim dhe nuk i thonë shko anash. Nuk i thonë shko anash. Del ndoshta femra e zhveshur, nuk i thot askush shkoj të bo. Po ndoshta qeshen, ndoshta e shojnë punën e tyre, nuk. Pra është normalizuar total ky lloj amoraliteti. Dhe kjo është shenjë e shkatrimit të ati populli dveçant në cilin përhapet, po edhe shenje se shkatrimi i gjithë tokës është afruar pra. Sa që subhanallah kur të biu, kur ka jetuar kur të biu, ndoshta para 7-8 shekujve, thot fewakat, kure sqaron këtë hadithin, thot ka ndodh, ka raste që ka ndodh. Para mendoni, para 7 shekujve. E çka mund të themi për kohën tonë, si kur ta shihte kur të biu kohën tonë, Allahu alem do të mendonte se kiameti është shumë afër. Shenja 16 prej shenjave të vogla të kiametit, dhe edhe kjo është një telashe e madhe që i ka goditur njerëzit, sidomos në këtë kohë, është intisharu riba, për hapja e kamatës, shumë për hapet kamata. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Taberaniu dhe transmetuesit e këtij hadithi janë sahih, pra hadithi është i sakt. Thot pejgamberi alaihi salam, baina yaday as-sa'a yadhharu ar-riba, para kiametit thot do të përhapet kamata, shumë do të përhapet kamata. Yadhhar, kur thuhet yadhhar, do të thonë bëhet dukuri shoqërore. Jedhher nuk thuhet jedhher nëse është dukuri e kufizuar në shoqëri, po kur e godet krejt shoqërinë, kur përhapet në krejt shoqërinë, atëherë thuhet jedhher. Dhahara do me thonë shfaq, duket pra qartazi. Dhe për fat keq themi se edhe tek ne është përhapur kjo dukuri e marrjeve të borxhit me kredit, apo siç i thon kreditit, që nuk ka qenë e përhapur para 10-15 vjetëve në këtë përmas. Ka qenë pra dukuri e izoluar, e veçan, nuk ka qenë e përgjithshme në tërë shoqërinë. Ndërsa tash, mund të themi për fat keq nuk ka familje në cilën nuk ka dikush që ka marrë kredit me kamat. Për fat keq, ndërsa pasojat e kësaj nuk i shohim tash, pasojat e kësaj do t'i shohim pas 10-15 viteve. Dhe kjo është prej mëkateve më të mëdha pas shirkut ndaj Allahut subhanahu wa taala, sepse për të Allahu thot
fa dhenu bi harbin min Allahi wa rasulih. Nëse nuk e lini atëherë, dijeni se Allahu dhe pejgamberi i tij ju kanë shpallur luftë. Dhe ati të cilit Allahu i lartësuar i shpall luftë nuk mund të fitoj. Dhe keqja këti harami dhe mëkati do të shfaqet. Do të shfaqet pra në përhapjen edhe më të madhe të amoralitetit, në humbjen e bereqetit të pasurisë dhe në falimentimin e shumë njerëzve. Sepse nëse nuk paguhet, hipoteka i merret, ka njerëzve që janë marrë dhe shtëpitë e tyre për shkak të kësaj pra. Thot pejgamberi alayhis salam, kamata është disa lloje. Kamata i ka disa dyer, pra nuk është krejt njësoj. Më e ulta prej këtyre, kamata më e ulët, ajo që është më pak, është si kur të kishte bërë njeriu zina me nënën e ti. Paramendoni sa mëkat i shëmtuar. Paramendoni sa mëkat i shëmtuar, sa që edhe më e ulta, është shumë e madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ne prej këti vendi e shfrytëzojmë rastin që t'i këshillojmë ata hoxhallar të cilët japin fetva se lejohet të merret krediti, pra lejohet të merret borxhi me kamat. Le t'i kem frikë Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse ky mëkat i madh nuk lejohet për ndërtim të shtëpive, për nuk është kjo pra darura siç e quajnë ata. Nuk është kjo patjetër. E ka shtëpi një katë, do në të bëjë dy katë, lejohet se ti e ki pa tjetër. Ajë tjetëri e ka dy katë, do në të bëjë tre katë, lejohet se pa tjetër. Ajë tjetëri do në të qele firmë, lejohet se ti e ki për i darëllëk. Po kur ndalohet atër? Kur ndalohet atër harami? Kur ndalohet? Allahu në ruajt pra nga një gjendje e tilë. Dhe në ruajt neve, familje tona dhe gjithë muslimanët nga një mëkat i tilë. Shenja e 17 prej shenjave të kiametit është dhuhurul me azif, përhapja e instrumenteve muzikore. Përhapja e instrumenteve muzikore. Transmeton Sehel ibn Saadi, përhapja e instrumenteve muzikore, këtu thot përhapja e instrumenteve muzikore, lejimi i muzikës, prej shenjave të kiametit është se ka musliman që do t'a lejojnë muzikën dhe do thonë se është halal, dhe përhapja e shumë të këngëtarve dhe këngëtareve. Thot Sehel ibn Saadi se Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë se jekun fi akhiri zeman khasfun wa këthfun wa mëskh. Para kiametit do të ndodhin shafitje të tokës. Allahu do t'i shafit disa njerëz në tokë. Wa mësk do t'i deformoj disa njerës. Wa këdhf dhe do t'i godas me fatkeci natyrore disa njerës. Pra do të përhapen këto dukuri. Shafitja, dënimi me dukuri natyrore, tsunami, tërmete, kështu me radhë. Dhe mës i thojnë deformimi, kur fizionomia e njeriu deformohet. Dhe mëskhi është në dy forma. Deformim fizik, edhe ka deformim pra shpirtëror. Kur edhe pse njeriu i ka gjitha pjesët e trupit, mirë po e sheh atë keqen pra tek ai, e sheh atë deformimin. Allahu na ruajt pra merr formë të derit, në udhu billah pra. Njeriu merr formë të derit, ose të majmunit, si që përmendin pra dietarët, ka prej dietarëve që e kanë komentuar kur thotë Allah subhanahu wa ta'ala dhe i bëm ata jehudit, disa prej tyre, i bëm dera e disa majmuna. Shumë prej djetarve kanë kumetuar se nuk janë bërë në mëtë vërtet dera të ecin me katër këmpë. Po formën Allahu në ftyrat e tyre ja ka dhënë formë derit, pra, i ka deformuar. Dhe ndoshta keni pa dhe një jahudi zulumqar u dheqës tyre që e ka formën e derit, me siguri keni parë. Ka vdekaj, Allah e malkoftë. Tash jemi tek instrumentet muzikore. I than, ja Resulallah, kur do të shtohet kjo pra? Shafitja, dënimi, goditja. Thot, i dha dhaharatil me azif wal kainat. Kur do të përhapen instrumentet muzikore
dhe këngëtarët, kur do të përhapen instrumentet muzikore dhe këngëtarët. Kjo është hadithi i parë që tregon se kjo dukuri nuk është e mirë, se kur do të përhapet kjo, do të vijë dënimi i Allahut. Dhe ndoshta ju e keni parë një video, është interesante, pra kur duke këcyer, duke kënduar burra e gra bashkazi, shafitet ai vend. Shafitet, thuhet se ka qenë në Izrael, Allahu alem. E keni parë videon duke këcyer, pra një grup i madh i njerëzve si janë duke këcyer shafitet. Ai objekt është bërë për çat punë. Me siguri ai inxhinieri e ka pas parasysh se njerëzit do të kthejnë aty. Mirë, po kjo është dënim për Allahut, i shafit pra në këtë gjendje. Dhe ka deshtë Allah subhanët ala që kjo gjithë të inqizohet, që të ngelë pra argument për njerëzit e tjerë. Dhe të shihet se kjo fjale për Peygamberit a.s. është e sakt dhe me vend, si argument për njerëzit. Mirë po, më e madhe se kjo, më e madhe se përhapja e muzikës dhe këngëtarve, pa dyshim është lejimi i muzikës. Kur dikush thot është halal, kjo është më e rëndë. Sepse nëse njeriu e bën një mëkat dhe e din se është mëkat në vetveten e tij, kjo është më e lehtë për të. Se sa thoj jo, po halal është, s'ka asgjë të keqe. Dhe për fat keq, disa prej muslimanëve e kanë lejuar, pra instrumentet muzikore i kanë lejuar për fat keq. Edhe pse hadithet që flasim për këtë janë të shumta, madje njëri është në Buhari. Është në Sahihun e Buhariut. Mirë po, kanë shkuar deri në atë shkallë që t'i bëjnë këtë këto hadithe daif, këtë i kanë dopsu. Edhe pse është në Buhari, ka thënë, jo, po ka penges, ka problem, kanë zirë, pra për fatë keqë, për fatë keqë. Hadithi që e transmiton Buhari ju është, Peygamberi a.s. thotë, lejekunan në min ummeti e kuam, jestehillun el hirra, wal harir, wal khamra, wal me azif. Do të ketë nga umeti im, Peygamberi a.s. po thotë për njerëzit që do të vinë pas ti, pra. Thot, do të bëjnë halal amoralitetin, mëndafshin, alkoholin, pijet alkoholike dhe me azif instrumentet muzikore. Këtë hadith e transmeton Buhariu tek kapitulli i pijeve. E ka përmend pra tek kapitulli i pijeve, tek kapitulli që ka të bëj për khamrin apo për pijet dehëse. Dhe ky hadith është argument se këto gjëra që i ka përmend Peygamberi alayhis salam, to katër gjëra janë në esencë të ndaluara, sepse po thotë do ta lejojnë disa njerëz në të ardhmen, do ta lejojnë, për ta lejuar do të thonë në esencë është haram, ata do të vinë do ta bëjnë halal. Dhe hadithi është i sakt. Hadithi është i sakt. Edhe pse një dietar i madh siç është Ibn Hazmi dhe i cili ka jetuar para disa viteve në Andalus, para disa qindra viteve në Andalus, i ka bërë këtë hadithe daif. Mirë posh, krejt dietarët e hadithit, shumica e dietarëve të hadithit kanë thënë se Ibn Hazmi në këtë aspekt është gabim. Ndoshta ka ndikuar për këtë fetfat Ibn Hazmit edhe rrethi, se në Andalus ka qenë muzika shumë e përhapur, instrumentet muzikore kanë qenë shumë përhapura në Andalus. Para se të bije Andalusi, këto gjëra janë përhap shumë. Allahu alem, Ibn Hazmi ka thonë këtë të hadithet janë daif, kështu që s'ka argument se është haram, do me thonë ngelë se është halal. Edhe pse hadithet janë sahih, si që thotë muhadithi i madh Ibn Salah është prej muhadithinve të mdhej. Po ashtu Ibn Kaimi, Hafidh Ibn Kaim. Ibn Kaimi, shumë pak ndoshta prej vlezërve edin se Ibn Kaimi ka qenë Hafidh në hadith. Në hadith ka qenë pra prej, e ka arrit gradën më të lartë në shkencën e hadithit. Hadithi është i sakt pa dyshim. Këtu ky dietari përmend edhe 6 pika pse ka gabuar Ibn Hazmi në aspektin e shkencës të hadithit. Se Ibn Hazmi ka thonë Buhariu nuk është takuar me Hisham Ibn Ammar. Hisham ibn Ammar është ai prej cilit Buhariu e transmeton hadithin. Ibn Hazmi e ka thënë këtë
djetarët thojnë nuk është e sakt, është takuar, pra është transmituar se është takuar matë. Po ashtu thonë, nuk është vetëm ki transmituës që e transmiton këtë hadith. E transmitojnë edhe transmituës tjerë. Edhe nëse themi se nuk është taku me këta, së është problem, është ka transmituës tjerë që e transmitojnë. Po ashtu, Buhariu, edhe nëse nuk është takuar me Hishamin, kur thotë Buhariu në sahihun e ti, ka thonë Hishami, do me thonë, është e këtë transmiton për një njeriu të besueshëm për Hishamit. Se Buhariu në shkencën e hadithit i ka kushtet më rigoroze. Kur thot Buhariu sahih nuk ka dyshim për atë. Andaj, sido që ta kthejmë, nuk ka mundësi që krejt këto hadithet jenë daif. Madje Sheikh Albani i përmend 6-7 hadithe apo 8 apo ma shumë në lidhje me këtë mesele dhe thot nuk ka mundësi që krejt këto tjenë daif, tjenë dopta, nuk ka mundësi. Andaj, këto hadithe janë të sakta. Transmetuesit janë të shumët nga rrugë transmetimeve të ndryshme, ndoshta kjo për shumicën e vlezërve nuk është shumë e kapshme dhe me rëndësi, mirë po sido qoftë, ai që jep fetva se instrumentet muzikore dhe muzika është halal, ma dje disa edhe ilahije këndojnë me muzik, ai është gabimtar, ai e ka gabim, kush do qoftë dhe ku do qoftë ai. Sepse para fjales të pëmberit a.s. nuk i jepet përparësi asnjë fjalë të askujt. Asnjë fjalë të askujt. Dhaj që është sprovuar me muzikë, e ka këtë profesion derisa ta lej. Dhaj tjetri që është sprovuar me dëgjimin e saj. Shumë më lehtë e kanë thonë është haram, mirë po ne po e dëgjojmë dhe jemi gabimtar, sesa të thonë halal është. Mos mendoj se do të shpëtojnë me bërjen halal të kësaj gjëje. Sepse dhe t'japin përgjësi për Allah, pse kanë thonë se është halal? Allahu thotë, mos thoni me fjalët tuaja gënjeshtër, kjo është halal e kjo është haram. E të thoni shpifje mbi Allahun e lartësuar. Andaj, një ashtu si që është përgjësi të bësh haram halalin, po ashtu është përgjësi të bësh haramin halal. Kjo është dy, do me thonë, e dy anshme. Sepse ata thonë keni frikë Allahun se halalin po e bëni haram. Nuk po e bëjmë na, o vllai i ndershëm, po e bën pejgamberi alayhis salam, fjalët e tij po i transmetojmë. Hadithi është në Buhari. Gjeje një muhadith pas Buhariut që ka qenë në gradën e Buhariut. S'ka shanca. Asnjë muhadith pas Buhariut nuk e ka arritur gradën e Buhariut. Nëse Ibn Hazmi ka thonë daif, Buhariu është më i fuqishëm se Ibn Hazmi, me gjithë respektin që e kemi për të dytë janë drejtar. Neve nuk na lejohet që të themi keq për asnjërin, dhe për dietarët e kohës sodit, Allahu afalt. Pejgamberi alayhis salam thotë kur bëni ijtihad dietari, nëse e qellon i ka dy shpërblime, nëse gabon e ka një shpërblim. Ne shpresojmë që krejt ata kanë një shpërblim, se janë mundu. Mirë po, kur analizon meselen e sheh se kanë gabu. Kanë gabu, dhe dikush nuk mund më akuzoj mua apo vlezrit që kanë mendimin tim se kush jemi ne në krahasim me Ibn Hazmin apo Jusuf Kardawin apo të ngjashëm që e kanë bërë halal. Sepse ne ju themi kush janë këta në krahasim me Buhariun, Abdullah ibn Mesudin prej Save. Këto janë fjalë që nuk i takojnë një muslimanit i thoj, pra kush je ti në krahasim me këto se fjalë të ngjashme. As ne nuk kemi drejt të shajmë këta dietar, themi Allahu u afalt pra për këtë. Shenja 18 e kiametit është shtimi i pijeve dehse. El khamr në gjuhën arabe shpeshher përkthehet si alkohol. Mirë po, fjala khamr është shumë më e madhe se fjala alkohol. I përmbledh gjithë pijet dehse, qofshin substanca narkotike të kësaj kohe, pra si diçka më moderne, po edhe pijet dehse që janë të njohura prej në kohën e pejgamberit a.s. si vena e kështu me radhë, gjitha këto hynë nën emrin khamr. Pejgamberi a.s. ka thënë kullu muskirin haram, çdo pije që e deh njeriu, që e deh trurin e njeriu, është haram.
Dhe ky është argument se këtu hinë edhe droga, edhe pse nuk është përmendur me emër, me emër pra. Sepse ajo është pije që e ka ndikimin edhe më të madh, madje se alkoholi, edhe më të fuqishëm. Varshmërinë e ka edhe më të fuqishme. Dëmin e ka edhe më të madh. Pasojat fatale i ka edhe më të mëdha. Andaj të vi dikush e thoj se nuk ka argument që e ndalon drogën në islam, kjo është zullum ndaj islamit dhe ndaj shëriatit, sepse argumentet janë të qarta. Mirë po problemi është të ata që nuk e kuptojnë shëriatin dhe nuk e kuptojnë gjuhën arabe si duhet. Khamër në gjuhën arabe i thojnë diçka që mbulon, diçka që mbulon. Andaj shami së gruas i thujnë khimar, khimar, që e ka burimin e ka prej fjales khamër. Pse? Pse ja mbulon kokën. Edhe khamëri është khamër pse mbulon mendjen e njeriut. Se nuk i jep më mundësi të logjikoj. Ja mbulon mendjen ati, ja mbulon logjikën e ti. Për këtë shkak edhe quhet khamër. Dhe çdo pije që e ka këtë ndikim tek njeriu është ndaluar. Mirë po më e keqe është se para kiametit, përveç asaj se do të përhapet alkoholi, do të ketë njerës që do të bëjnë halal alkoholin. Thot për Ambere a.s. Letës të hilen në ta i fetun min ummeti el khamër, bismin jesum mu në ha i ja. Hadithin e transmiton Ahmedi dhe është sahih. Shalbani ka thonë se është sahih. Thot për Ambere a.s. do të ketë njerës nga umetim që do të bëjnë halal alkoholin, khamrin, po e përkthejmë si alkohol, edhe pse thamë është shumë kuptim gjërë, duke e quajtur me një emër tjetër, duke e andruar emrin pra, edhe pse të njëtin e ka ndikim, mirë po emrat i kanë tjerë. Andaj, kur thot Peygamberi a.s. prej umetit tim, duhet kemi kujdes pra, sepse qafirat ne edhim se du të bëjnë halal alkoholin, khamrin, se e kanë pas halal prej atëherë. Mirë po kur thot Peygamberi a.s. prej umetit tim, pra është për qëllim ata që pretendojnë se janë musliman dhe grupet e devijuarat muslimanve dhe dikush që ka gabuar prej muslimanve. Dhe prej grupeve të devijuara që pretendojnë se janë musliman, apo disa dhe nuk pretendojnë, janë grupi bektashi, të cilët thonë jo, nëse e pinë pak nuk është problem. Do me thonë e bëjnë halal atë që Allahu e ka bërë haram. Dhe nëse për shembull dikush e lejon atë në substanca të vogla, në kushte të caktuara, ku e di çka, kemi frikë se mos të hyjnë këtë hadith pra. Ibn Arabiu thot se lejimi i muslimanve të alkoholit është dy forma. Kur thot Peygamberi a.s. se disa prej umetit ti është në dy forma. E para është të besoj se alkoholi është haram, se alkoholi është halal, pra si që janë bekteshit dhe grupet e devijuara tjera, cilët nuk kanë të bëjnë me islamin asgjë, pra. Dhe lloji i dytë, dhe kjo është më shumë tek muslimanët, është më shumë kjo lloji i dytë, pra i bërjes halal, thot Ibn Arabiu, Ibnul Arabi, se ka dallim mes Ibn Arabiut sufiut, për cilën dietarët kanë thënë se ka qenë kafir, pra nuk ka qenë besimtar, sepse ka pas besim se çdo gjë është Allahu dhe Allahu është çdo gjë. E ka pas panteizmin, pra besimin se Allahu dhe krijesat janë një. Ibn Arabi, kjo është pa el. Ibn Arabi, kjo është i devijuar. Ndërsa Ibnul Arabi është prej dietarëve të mëdhej të fikut dhe ka qenë pasuesi Imam Malikut, pra prej dietarëve të mëdhej të fikut, sidomos në mëdhebin Maliki. Ka dalim pra Ibn Arabi dhe Ibnul Arabi me L. Ibnul Arabiu, kjo është djetari madhi fikut, ka thonë se në këtë hadith është për qëllim lejimi në dy forma. E para që e përmendëm se besojnë se është halal, dhe e dyta se shumë e pinë atë si kur të ishtë ndo një pije halal. Kjo është shumica e muslimanve. Ka mundësi që të bijen të e dyta,
dhe shumë pak prej muslimanve faktikisht ai që thotë se është halal ma nuk ngel në rrethin e islamit, ai del prej islamit, sepse e bën halal atë që dihet tek muslimanët se është haram. Andaj ai që është për qëllim pra në grupin e dytë të bërjes halal është në aspektin metaforik të fjalës. Pra e pin alkoholin si kur të ishte ndonjë pije halal. E pin si uji, ndoshta e pin më shumë se uji. Pra në këto dy forma do të përhapet alkoholi në ummetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe më e keqja është kur bëhet tregtime të shitet haptazi në përshitore në vendet e muslimanëve kështu me radhë. Dhe për fat keq në shumë prej vendeve të muslimanëve shitet alkoholi. Për fat të keq. Allahu e përmirësoft gjendjen e muslimanëve. Më kaq po përfundojmë dhe kemi ngelur tek shenja 19 e kiametit. Me cilin do të vazhdojmë Allahu alem dështë pas 2 ose 3 javëve. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kanzul karami maulan ni'ami hadil umami li shari'atihi. Kanzul karami maulan ni'ami hadil umami.